Vaclav Lajçak dhe Gabriel Escobar kanë bërë koordinimet e fundit për paranisjes së një turi tjetër diplomatik në Kosovë dhe Serbi me qëllim final një marrëveshje mes dy vendeve në fund të marsit. Po sa e mundshme është arritja e kësaj marrëveshje, do ta diskutoj me zotin Adri Nurellari, cilin e kam në një lidhje direkte. Nurellari, faleminderit për kohën tënde. E prisje të dështonte, po themi, gjithçka në Bruksel mes Kurtit dhe Vučić, apo ishte surprizë për ty? Jo, ishte e pritshme që do pranonin dy palët, kishte kohë që zoti Kurti po jepte sinjale që do dorëzojë para presionit ndërkombëtar. Dhe nuk jam në një surprizë të madhe, sepse kemi parë disa herë një tendencë e tij që të bëjë kokfortin dhe kryeneçin deri në momentin ku shkohet afër pikës së vlimit e mandej të zbrapset e të bëjë koncesione. E pam këtë gjë me çështjen e targave, ku duke devijuar vëmendje nga një çështje e rëndësishme, sikurse është çështja e dialogut, ai u përpoq të merrej me copat e aluminit të targave, duke shkaktuar një lloj përshkallëzimi të panevojshëm në veri. Mandej serbët e veriut bojkotuan dhe braktisën institucionet e atijshme. Dhe kur u afro pikës së vlimit, zoti Kurti u troq, njëta gjë u padur më pas me çështjen e shpalljes së zgjedhjeve atje, ku serbët reaguan duke vendosur barrikada, dhe mandej zoti Kurti prap me negociata u zmbraps duke liruar policin që ishte serb që ishte arrestuar, edhe duke garantuar imunitet për ata që shkaktuan trazirat dhe duke anulluar zgjedhjet në veri. Pra, është një sjellje e tij që nuk i marr me të hapat, por fillimisht sillet kapriçose kryeneçe, mandej zbrapset, edhe njëta gjë ka ndodhur edhe me marrëveshjen faktikisht, e cila nuk është një marrëveshje klasike, jo më kotë shitur plan, sepse kjo është një marrëveshje, një zotim për të negociuar më tutje për marrëveshje të reja. Shikoj. Kjo është shqetësimi kryesor, sepse pse kemi një marrëveshje finale. Pse u vure Adri një koment nga Vučić i ashpër duke dhënë arsyet se pse nuk u arrit marrëveshja dhe një kah tjetër nga ana e Kurtit për qytetarët. Pra cili përfitonte më shumë po themi duke mos u arritur kjo marrëveshje? Se u dukën të dy sikur pak a shumë nuk e donin. Po ata kanë kosto elektorale sa që takohen me një tjetrin dhe përpiqen ta shesin sikur është një presion. Ndërkombëtar që ka detyruar të bëjë diçka që përndryshe me qef zoi kishin bërë. Të dy janë politikan populist, kanë lozur me tezat e nacionalizmit, edhe si të tillë kanë të vështirë që ta gëlltisin e ta pranojnë haptazi që vullnetarisht po shkojnë dhe po marrin pjesë në negociata. Edhe po bën ujdi. Por shqetësimi kryesor këtu i opozitës, i Partisë Demokratike të Kosovës, është se si pasojë e sjelljes së papërgjeshme zotit Kurti që e ka neglizhuar, shpërfillur, përçmuar, edhe mandej ka bërë veprime aventureske, se ato që përmenda më herët, sikurse që çështja e targave, por edhe ato inkursionet që ka bërë në veri që shkaktuan edhe përshkallëzime. Fatkeqësisht, ne kemi një degradim të dialogut, nga një dialog që synonte të kishte një marrëveshje finale që sillte njohjen, faktikisht kemi një marrëveshje të ndërmjetme, të përkohshme, të cila nuk sjell njohjen, por rihap disa tema që mendonim se ishin mbyllur. Pra, nuk kemi një marrëveshje finale, kemi një rifillim të disa procesave, të disa temave delikate. Mos arritja e marrëveshjes, pra, Nurellari, a e vështirëson marrëdhënien? Marrëveshja është arritur. Të merrem vesh, marrëveshja është arritur. Është çështje e vetme ajo që palët nuk po bien dakord është sekuenca e veprimeve. Por marrëveshja është aprovuar nga dyja palët nominalisht. Çfarë ndodh si pasoj e kësaj në vijim dhe cili po themi ka imazhin pak më të cënuar të ndërkombëtarët pas kësaj që ndodhi në Bruksel? Se Kurti vet doli në parlament dhe tha më bëhet presion nga ndërkombëtarët, prandaj ta bëj këtë pyetje. Po zoti Kurti ka thënë fillimisht që nuk ka pas hiç presion, madje ka thënë që presioni vjen vetëm atyre që janë të korruptuar. Dhe që janë të shantazhuar nga ndërkombëtarët për korrupsionin. Kështu ka qenë, po themi, qëndrimi i tij në kohën ku... Po më thua, s'është koherent? Sa më kështë marrë mandatin si kryeministër. Jo, koherent, jo, a është kameleon politik, ndryshon në bas leverdisë edhe rrethanave shumë shpesh dhe dendur, dhe ka treguar në shumë raste. Por ajo që është shqetësuese, këtu është që zoti Kurti me veprimet e tij, me sillën e tij,
ka, nuk ka, duhet e ka degraduar dialogun, se në qovë se për shrabu para 5 vjetës, diskutimi ishte ose shkëmbim teritori, ose asociacion në këmbim të njohjes së Serbisë. Sot zoti Kurti e ka pranuar asociacionin pa marrë njohjen. Sot, atëre, se këtu dua të dal, kemi një Kurti që zjedh asociacionin, por umbet njohjen në këtë rast? Pikërisht, pra nuk ka njohje, bile, po të shikoni, po të lexoni preambulën, aty thuhet që palët nuk e paraqitojnë një tjetrin për çështjen e statusit. Pra në farë mënyre kemi çimentim të statukos, kemi betonizim të statukos. Dhe çka ka ndodhur? Ka ndodhur që deri para një viti, kur bëj urimi nga presidenti Biden, por edhe me herë nga Trump, por edhe nga leatë të tjerë, partnerës si Merkel, Macron, e kështu me radhë, sa që bëj urimi për pavarësinë e Kosovës për vjetorin, thuhej që duhej bër dialogu i cili ka për qëllim arritjen e një marrëveshje finale gjithëpërfshirëse, ligjërisht e obligueshme, e cila siguron njohjen e Kosovës. Dhe tani e kemi degraduar, sepse po bëhen koncesione për pa marrë njohjen në këmbim. Pra kjo, dhe jo nuk kaq, por në marrëveshje, në preambull, thuhet dhe cimentohet mos njohja, pra normalizon mos njohjen. Dhe jo vetëm kaq, por kjo është marrëveshje ndërmjetme. Shiko, Lura Lari, një nga arsyet që soli pak deri diku acarimin mes marrëdhënies që kishte Rama me Kurtin për para pakosh për çështjen e Open Balkan, kishte të bënte me faktin që Kurti thoshte nuk mund t'ulem në një tryezë me një shtet që e para nuk ka kërkuar falje për ato që ka bërë, e dyta nuk e njeh Kosovën si shtet të pavarur. Në këtë moment, ulet me Vučić, arrijet ajo marrëveshje që arrijet, vendoset për asociacionin ashtu siç duan ndërkombëtarët, por njoja nuk është se erdhi edhe në këtë rast. Çfarë fitojnë në këtë mes? Jo, absolutisht, është thjesht tregojnë që ka qenë i papjekur, i pamatur, ka folur ashtu atëre. Ka qenë edhe i pandershëm, sepse Kosova është në, po themi, së paku 15 nisma rajonale në tryezë me Serbinë. Jo, edhe nuk kaq, po jemi në 10 organizata të ndryshme të tjera ndërkombëtare, të cilat, në cilat ne jemi anëtar me drejtë plota, pavarësisht se është Serbia aty. Ne jemi FMN, Bankë Botërore, Gratat Botërore të Toganave, Egmont Group, Apostille, në arbitrazhe, shumë organizata të tjera që s'më vinë në mendje, me cilat e jam marrë vetë personalisht, konkretisht, vitën më parë, dhe aty është e Serbia, ma dje, ne kemë parë si qëllim dhe objektiv futjen e Kosovës atje për të dëshmuar, për të dëshmuar tërë botës, që ne nuk marrim leje nga Serbia për të bërë antare. Kështu që ai është pretendim që Sharaka e dihet që refuzim për banka më të më tepër për teka personale, sepse në fund fundit Kosova është në shumë organizata të tjera partnere me vendet e rajonit edhe marrin pjesë në të rregullt në aktivitete. Por çështja kryesore këtu dhe shqetësimi kryesor është se ne nuk kemi një marrëveshje finale, por kemi një lloj përjetësimi, lloj çimentimi të statukos edhe vazhdimit, sepse e thot për shembull Neni 6, e thot që marrëveshja është ndërmjetme. Pra thuhet që rikonfirmohet vullneti palëve për të punuar këtë marrëveshje, por pra kjo gjë do zgjasë më shumë. Pra është futur një lloj limbo dhe kjo marrëveshje faktikisht e çimenton konfliktin e ngrirë. E kuptoj. Mirë, në gjykimin tënd se duhet aha, ma thuaj, po. Po. Jo, ka probleme aty sepse në qoftë se e lexoni me vëmendje, këtu jo vetëm zbet për asociacion, por këtu është hapur i kutije Pandorës. Sepse nuk thuhet vetëm zbatimi i marrëveshjeve tashmë në shkuara, e mes 32 marrëveshjeve është asociacion. Por aty përmendet terma të vetë qeverisjes, pra le kuptohet që do ketë nivele më të lartë autonomie, dhe po ashtu përmendet çështja e kishës. Pra rregullimi i statutit të kishës. Kjo e hap, si thua, pakun atisarit, sepse aneksi 5 i pakun atisarit që është përfshirë dhe inkorporuar pra në kushtetin e Kosovës, e ka një status të privilegjuar të kishës serbe në Kosovë. Për shembull, kisha serbe ka të drejtë të hyjë të ndikoj në planifikim urban në distancë 5 km prej objekteve kryesore të saj. Dhe këtë ke pasi problem të kaluar në rrugën dhe Çamplav, për shembull. Shiko, dhe tani bie që fakti bëhet hapi këtë temë, ta shpjegoj pak. Fakti hapet këtë temë, le të kuptohet që po kërkohet dhe me sa duket është marrë vesh që kishë serbët të jepet një status më shumë, dhe kjo e hap kushtetutën. Jo vetëm kaq, dhe jo vetëm pikë pyetje
dimension laik të shtetit Kosovës, por let kuptohet që aty po do flitet për çështjet e ekstraterritorialitetit, ngjashëm si mali Atos ose urdhri i sovranit mal dhe sakudiun që janë shembuj. Pra kjo është shqetësuese sepse nëse deri dje bëhej fjalë për ekstraterritorialitet dhe rrezik vetëm nga një kal troje, pra jashtë sancionit me kompetencë ekzekutive, tani po dalin që doën ti kuaj troje. Kuptova, po. Pra, vështirësohet edhe më tepër dhe ke më tepër kundërshtar po themi në krahasim me ç'kishe më parë me këtë lëvizje. Pra kemi një degradim të pozicionit negociator Kosovës dhe pretendime tjera që janë po themi shteruar, për shembull pretendimin se ka një marrëveshje dhe kjo marrëveshje është njëjë de facto që sharak, sepse ne kemi bërë marrëveshje me Serbinë prej 2011 së tutje. Mhm. Bile pas një muaji bën rafsh 10 vjet prej marrëveshjes Korniz me 15 elemente që u nënshkruan në Bruxelles. Dhe ato kanë përbërë njëjë de facto. Pra Kosova ka nevojë, ka pasur nevojë për marrëveshje finale, ta mbylli një remi çështje me Serbinë. Dhe të nisi, po themi, procesin e integrimit euroatlantik, zhbllokimin e marrjes së kandidatit, partnerit për paqe, asnjë prej këtyre gjërave nuk është zotuar aty. Kuptoj. Pra faktikisht Kosova vetëm ka bërë lëshime, edhe këtë gjë e thoshte edhe vetë zoti Bislimi, para pak javësh, kur flitej dhe pyetej për planin franko-gjerman, edhe ai e thoshte me gojën e tij që interesi i Kosovës është për marrëveshje finale që siguron njohjen, kurse interesi i Serbisë është për marrëveshje të ndërmjetme që nuk siguron njohjen. Dhe faktikisht, me këtë marrëveshje ka fituar Serbia. Sepse njohja nuk erdhi, sepse njohja nuk erdhi. E kuptoj, e kuptoj. Edhe ai presioni që u përpoq të bënte Kurti nuk është se funksionoi në mënyrë direkte tek Vučić, po themi apo edhe tek ndërkombëtarët. Në fund të ditës gjithçka që u arrit ishte ashtu siç donte Vučić, duke mos shkuar tek njohja e Kosovës. Po jo, po çështja është e tillë, që më parë dialogu ka pasur në qendër vëmendjes njohjen. E kuptoj. Dhe sjellja e papërgjeshme e zotit Kurti. Aventurat e tij. Solliqi asociacionit fiton të vend dhe të largohej njohja. Pikërisht, edhe kanë bërë që partnerët ndërkombëtar mos ta shikojnë me Kosovën si një çështje që duhet të shkonte drejt një mbyllje finale të konfliktit, por janë marrë me menaxhim konflikti. Janë marrë me përkujdese që mos të shtrihet më tepër konflikti. E qartë. Shiko, Adri, zoti Kurti, duke mos ndjekur këshillat e Blinken e të tjerëve, është marrë me tema siç ishte tarifa doganore. Siç ka qenë çështja e targave. Për ta mbyllur, të lutem. Pastaj kanë sjellë për shkallëzim në Berlin. Shiko, Adri, falenderoj shumë, do të kërkoj ndjesë për kohën e pakët sepse ngjarja më pas kuqan duket se ka sjellë trazira të mëdha, jo pak, ka pasur një ngjarje shumë të rënda aty me një person i cili ka goditur ish bashkëshortën e tij me armë dhe ajo ka ndruar jetë. Të kërkoj ndjesë për